Në këndin e intervistës në këtë mbrëmje, do të flasim kryesisht për shpopullimin e vendit, përse ikin shqiptarët, cilët janë shkaqet kryesore dhe çfarë ndodh me politikat e ndërmarra në Shqipëri për largimin e shqiptarëve. Të ftuar në studio, kam kënaqësinë të prezantoj zotin Gzim Tushi, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Dhe zotin Endri Shabani, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Duket se është një problem i madh, një fenomen largimi i shqiptarëve, zoti Tushi, çfarë po ndodh me ikjet e tyre? Në fakt, emigracioni që po ndodh kohët e fundit duhet parë me shumë kujdes dhe duhet interpretuar me inteligjencë, sepse vëraj që ka shikime nga njerë semplistë, nga njerë ogurzeza, nga njerë... A ishtë një fenomen, në fakt, emigracioni në shoqërinë shqiptare ka qenë një fenomen i vazhduar, përjashtuar 50 vjetë të diktaturës komuniste që u mbyll, domethënë në mënyrë gardi kombëtar u mbyll dhe njerëzit e kishin të pamundur që të penetronin jashtë. Në vitet e tjera ky ka qenë një fenomen i vazhduar. Natyrisht ndryshe ka qenë emigracioni i viteve 90, ai emigracioni i jashtëzakonshëm që kishte arsye historike, ekonomike, politike dhe të gjitha formave të tjera që në një farë mënyrë ishte një eksplodim i asaj që ishte mbajtur e mbyllur për 50 vjet. Të tjera motive kishte dhe shkaqe dhe arsye, të tjera ka ky emigracioni që ka vazhduar në vitet në vazhdim. Unë them që kur flasim për emigracionin, se kur duam të zbulojmë shkaqet, pse po ikin shqiptarët dhe sa po ikin shqiptarët nga vendi, unë mendoj që duhet të bëjmë një prerje diferenciale, një diagnostikim diferencial të fenomenit, i cili sipas gjykimit tim ka dy arsye. Spari janë arsyet e jashtme. Shqiptarët janë popull evropian dhe me sa duket e kanë kuptuar që kjo Europa është shtëpia e përbashkët e gjithë popujve evropian dhe në një farë mënyrë shqiptarët e dinë që dindet të mirat që ka shteti social, shteti mirëqenie sociale në Europë, i cili është atraktiv. Duhet ta pranojmë që Europa perëndimore është atraktiv. Është atraktive sepse zhvillimi i vendeve të Europës perëndimore është vend zhvillim i shpejtësive të mëdha. Janë i shpejtësisë së parë. Vendet ballkanike ku bëjmë dhe pjesë dhe ne janë vendet shpejtësisë së dytë. Domethënë treni ynë lëviz me ngadalë akoma, akoma s'kemi vajtur në Europë, akoma nuk kemi arritur standardet e mirëqenies. Shteti mirëqenie sociale nuk e ka ato parametra që ka shteti europian që usiguron emigrantëve që shkojnë andaj strehim, erpasere dhe punësim, si shkollimin e fëmijëve. Pra janë disa përfitime që shqiptarët kanë filluar të ndjejnë. Dhe pra shkaku i parë është atraksioni perëndimit. Dhe unë kam vënë re këto ditë, të gjithë ata që kanë ikur e kanë konsideruar, e kanë evidentuar në mënyrë eksplicite favoret atraksioni që sjell perëndimi për punësim, për shkollim, për nivelin e pagave e tjere tjere. E dyta është faktori brëndshëm, dhe unë bendoj që këtu duhet ngullim qikë më fort. Faktorët e brëndshëm janë disa. E para dhe me bezdicme nga dita është tranzicioni i të izgjatur. Kemi 30 vjetë që themi jemi në tranzicion, që si janë mbyllur akoma të parametrat e këti tranzicioni, ku ishë bërë jo vetë me i bezdisur, po ka filluar të i mërzit shqiptarët, që do më dhe kur do dalim nga këtë tranzicioni, kur do filloj këtë trenion të pak të në të arria të shpejtësi. Së dyti, janë problemet që kanë të bëjnë me papunësin, që është në nivele shumë të larta, sidomos papunësia rinore që nga shifrat më të larta në krasi me popullsin të themi 55-64 vjeç, është akoma e lartë. Krimi në shoqërin tonë, dhuna në jetën familjare, si dhe një vargë arsyesh të tjera të cilat i detyrojnë shqiptarët që të gjejnë pretendimin brenda vetes se ne do largohemi për një jetë më të mirë, sepse me sa duket shqiptarët nuk duan vetëm anën sasiore që ka të bëjë me punësimin, me mirëqenia dhe me parat, por me sa duket ka një pretendim cilësor duke ditur që jeta andej është më cilësore dhe shqiptarët e kanë uatur, e kanë ndjerë dhe kjo ka bërë që pjesa e emigracionit të tanishëm, që është një emigracion i vonuar, i ligjshëm apo i paligjshëm, është tjetër gjë kjo, i kërkuar nga perëndimi apo i kërkuar nga ne, sepse duhet ta pranojmë që perëndimi ka filluar të ta zgjeroj manjetin, i ka hequr disa bariera nacionale, e ka liberalizuar akoma më shumë pranimin e europianëve dhe të shqiptarëve, sepse janë 55 milion njerëz që janë nëpër Europë. Nuk është një shifre madhe, 3 emigranti bje për 1.000 banorë në Europë. Të gjitha këto janë ato arsyet që mendojun që ndikojnë në këtë fenomen. Shabani, zoti Tushi tha që janë dy shkaqe kryesore, arsyet e jashtme, atraksioni që vjen nga perëndimi, por edhe faktori brendshëm tranzicioni. Ju çfarë mendoni? Është përtej kësaj? Pa hequr asnjë presë nga ato që tha zoti Tushi. Normalisht, kjo është ajo që ndodh në kapitalizëm. Ka një përqendrim të kapitalit ekonomik dhe të kapitalit njerëzor rreth qendrës. Dhe në përgjithësi periferia vuan gjithmonë sepse njerëzit gjejnë para,
jeta ekonomike përqendrohet në disa qendra kryesore dhe periferia në përgjithësi lihet mazdore. Kjo ka ndodhur në Shqipëri, duke përqendruar gjithë jeta rreth kryeqytetit dhe 2-3 qyteteve përreth. Kjo ka ndodhur në Europë, kjo ka ndodhur në botë. Po ta lëm për një moment këtë mjan dhe përqendrohemi tek arsyeja se pse ne kemi një emigracion kaq të lartë. Dhe jo vetëm kaq, po ne kemi edhe problemin tjetër që ata që ikin janë pjesa më vitale e shoqërisë. Po. Pra, nuk është vetëm që ikin njerëz, po ikin grup mosha 18-35 vjeç, të cilët bëjnë hapin biznese të reja, hapin vende të reja pune, i sillin shoqërisë nga një pamje ekonomike zhvillimi të madh, dhe nga pamja sociale, sepse krijojnë familje, lindin fëmijë. Dhe sot ne kemi një shoqëri që po shkon drejt plakjes. Në qofse në vitin 1990 ne kishim 82.000 lindje. Sot kemi 28.000 lindje. Kjo është projeksioni, bëhet një lloj projekti. Sot, jo, pa projekcion hiç. Pra 1990-ën lindin çdo vit 82.000 fëmijë të ri. Dakor? Në maternitetet tona lindin 82.000 fëmijë. Sot, pra vitin që kaloi, lindën 28.000 fëmijë. Pra, këtu njerëzit nuk po lindin më fëmijë. Që kjo është një problem që lidhet edhe me emigracionin. Tani po ta të jap edhe një shifër tjetër. Po në njëtin vit, shqiptarët që jetojnë jashtë, pra shtetës shqiptarë që jetojnë jashtë, kanë lindur 55.000 fëmijë. Tani të jap dy shifra të tjera. Gjithë GDP-ja jon është 13 miliardë euro në vit. Vetëm bizneset shqiptare në Itali, pra vetëm bizneset shqiptare në Itali, kanë gjeneruar vjet 30 miliardë euro. Pra, shiko çfarë do ndodh. Do të thënë ne na hiq pjesa më vitale, ajo pjesë që këtu do zhvillonte ekonominë, do zgjeronte popullsinë, pra do lini fëmijët këtu, do krijonin familje këtu, këta ikin jashtë, lini fëmijët atje, hapin biznese atje, investojnë atje dhe në një farë mënyrë shoqëria jon shkon kështu drejt falimentimit, nga falimentimi nga pamja ekonomike, po edhe nga pamja sociale. Se këto janë të ndërlidhura bashkë. Nëse ti ikën grup mosha më aktive, pyetja është kush do i paguaj pensionet. Dhe po të shohësh deficitin që kemi ne në atë sektor, ky është një bombë tjetër ekonomike dhe sociale për të ardhmen. Tani, për të shtruar edhe një herë pse ikin njerëzit ose pse njerëzit nuk lidhin fëmijë këtu, unë them që janë tre arsye do i shikoja unë kryesore: ekonomike, do i shikoja nga pamja e shpresës, pra njerëzit nuk shohin një të ardhme këtu. Po shikoja një intervistë, ishte një djalë i ri, po aplikonte për vizë ambasadë gjermane. Dhe tha, ishte inxhinier, do ikë tha punë ndërtim, por tha me kalimin e viteve tha dua të hap, besoj tha që do hap kompaninë time etj. Këto lloj ëndrash, të rinjt nuk i kanë më këtu. Pra të rinjt nuk mendojnë që këtu do punoj, do përpiqem, po dal nga dal, do avancoj, do eci përpara, do të krijoj, nuk i kanë më, sepse këtu ekonomia është e kapur, shoqëria është e kapur, nuk ka asnjë sferë ku njeriu thotë që un po konkuroj në këtë mënyrë do po eci përpara. Po mësoj më shumë, po punoj më shumë, po rris aftësitë mia dhe eci përpara, nuk ka. Dhe ky lloj konfuzioni, ky lloj mungese perspektive dhe shpresë për të ardhmen i bën trintan që t'ikën. Dhe e treta, se është shumë e rëndësishme edhe kjo, është përkatësia. Ne sot nuk ndihemi pjesë e asgjëje këtu. Pjesë e vendimarrjes. Vendimarrja është e përqendruar në dy duar, ata marrin vendime, ata vendosin si ndahen taksat tona, sa taksa do paguajmë, si ndahet pasuria natyrore. Pra qytetari nuk është pjesë e asgjëje. Dhe në këto kushte, kur ai nuk ndihet pjesë e asgjëje, në një farë mënyre, jo vetëm që ndihet i incentivuar për t'ikur, po s'ka dhe çfarë lëm më mbrapa. Pra, po ikën nga një vend ku ata nuk e pyet njerëj, ku ai nuk është askushi nga pamja sociale. Kështu këto tre faktorë që unë i shoh politik, mendoj që i shtyn trintan që t'ikin dhe na ka krijuar këtë problem. Tani kemi edhe një çështje tjetër që kanë nga qeverisë. Të themi diçka. Reformat janë shumë të suksesshme dhe ka hapësira për të rinjtë dhe për punësimit. Po, tani, do më thëmë, qeveria është duke për propagandë, kjo është e qartë. Po, ne, se Zoe Tushi tha një element shumë interesant, shoqëria ka emigruar gjithmonë, vetëm shoqëria shqiptare, çdo shoqëri. Ka ikur nga një vend, ka shkuar në një vend. Gjithë historia e njerëzimit është histori e emigrimit. Por njerëzit lëvizin sepse s'kan burime natyrore. Njerëzit lëvizin sepse kanë thatësira, kanë përmbytje, pra kanë probleme gjeografike, probleme natyrore. Ne nuk i kemi këto. Pra, Shqipëria nga kjo pikpamje është vend i bekuar. Burime natyrore, kemi pozicion gjeografik, kemi shumë të mirë, problemet ne kemi njerëzore. Pra, ne kemi edhe BLP këtu, sipas Bankës Botërore, ne kemi pasuri natyrore për frym,
13.400 dollar, nëse ne do e merrnim gjithë pasurinë natyrore tonë dhe ktheni në para, kemi 13.400 dollar për person. Gjermanët kanë 7.700. Po. Pra, vetëm nga pasuria natyrore, ne do jetonim shumë më mirë se ç'jemi aktualisht. Plus pastaj pozicioni gjeografik që është në vetvete një burim natyror, plus fakti që kemi 300 ditë me diell që në kohën e energjisë rrëvshme mund të përdorej, etj etj. Pra, ne nuk të gjitha problemet që të cilat shtyn pastaj emigrimin burojnë nga organizimi shoqëror, nga organizimi politik. Zoti Tushi, po? Natyrisht, emigracioni ka këto arsyet, po me sa duket edhe vetë shoqëria europiane në këto kohët e fundit e shumë e interesuar për të thithur fuqi të kualifikuara, sepse sikur se u theksua dhe e thashtë pak për para, në përgjithësi, ata që po largohen tani janë profesionistë mirë, pra në i farë njërë janë elit intelektuale ose profesionale, për të cilat ka nevojë shumë tregu i punës dhe me sa duket europianët e kanë ndier këtë për shkak se shoqëria e tyre është bërë shoqëri e thinjur me flokë të bardha, plaka e popullsisë andaj është e jashtëzakonshme për shkak të mungesës natalitetit dhe të arsyeve të tjera apo dhe të largimit sepse drejt Amerikës, drejt Kanadas lëvizin dhe nga vende të tjera europiane. Shikoni, ka një popullsi që quhet popullsi lundruese në sociologji. Kto janë njerëz që lëvizin nga vende të ndryshme në kërkim të tregut të punës. Ka një proces çteritorializimi të shoqërisë sotme të hapur, pa bariera nacionale, se në fund fundit to kufit që kanë ekzistuar, të cilët ne akoma nganjëherë kemi në mendje, janë shpikja më e keqe dhe më e poshtër që kanë bërë politikanët, duke ndalë, duke rajonizuar. Globalizimi e theu këtë barierë, i theu barierat nacionale, hapi tregun e punës, dhe shqiptarët natyrisht po lëvizin. Në këtë rast përfitimi është i dyanshëm. Vetëm se ka një gjë. Unë jam dakord për një emigracion të menduar, për një emigrant që lëviz i menduar që gjen një vend pune dhe shkon atje kualifikohet apo ka rezultate. Por kam përshtypjen që ka dhe një lloj emigracioni spontan, i pamenduar. Dhe kjo bën që ëndra që ka shqiptari, që kanë një pjesë e atyre që ikin, duke qenë të zhgënjur këtu, duke qenë të deziluzionuar, duke qenë pa shpresë atë që tha Endri, atëherë ata ikin në perëndim së pari me një ëndër që atje do gjejnë shpëtim. Kanë vështirësi të akomodimit me gjithë që duhet të pranojmë që shqiptarët kulturalisht dhe nga pikpamja e formimit të tyre intelektual dhe vullnetit për punë janë integrohen goxha mirë një pjesë e madhe. Por natyrisht jo të gjithë gjejnë Eldoradon. Një pjesë prej tyre zhgënjen dhe dëmtohen. Tani problemi është këtu. Ne jemi të shqetësuar këtu për impaktet që ka ky lloj emigracioni tek ne, jo vetëm nga pamja ekonomike, por edhe nga pamja sociale dhe demografike. Prandaj procesi është kompleks. Dhe në një farë mënyrë këto alarmet që ngrihen tani që kanë të bëjnë me rënien e natalitetit, me shtimin e uljen e numrit të martesave 6.5%, rritjen e numrit të divorceve 25%, konceptin kulturor, sepse kemi ardhur në fazë shoqërore kur riprodhimi nuk është me një proces biologjik. Pra nuk është një produkt i seksualitetit, po është një kornizë kulturore. E keni parë sot ka filluar të bëhet dominante tek ne familja me një fëmijë, as me dy, po me një. Pra bën një dhe nuk bën një të dytë. Cili është shkaku kryesor, më themi, edhe në rastin e kësaj? Ai ekonomik? Shikoni, unë këtë qefin e faktorit ekonomik për ta hipertrofizuar, për te i saj pëlqen, dhe unë nuk jam plotësisht dakord. Ne pas frutet e revolucionit seksual kanë ndikuar në shoqërinë shqiptare, në shoqërinë postmoderne, që e ka bërë familjen bërthamore, që njerëzit kanë filluar ta kthejnë në shoqëri të qejfit, që mendojnë më shumë për veten e tyre, për karrierën e tyre, për suksesin e tyre, dhe sepse e dinë që sa më shumë fëmijë të kesh, aq më shumë bedate ke, aq më shumë obligime ke. Dhe kjo në një farë mënyrë të them të pa të kundërshtuar, absolutisht që gjithatë mund të kenë ndikuar. Por në vitin 1990 ne kishim 1 milion fëmijë në shkolla. Dakor, kishim 82.000 lindje. Sot kemi 28.000 lindje në Shqipëri dhe 55.000 lindje të shqiptarëve jashtë. Po ti mbledhësh bashkë 83.000 lindje. Pra, shqiptarët nuk më duket që kanë ndryshuar stilin jetesës. Thjesht ato fëmijë që do të lindni këtu, tani po shkojnë të lindin jashtë sepse e para këtu nuk shikojnë perspektivë. Mirë, dakor, kjo është sepse faktori ekonomik mbetet, nuk e mohoj unë atë. Jo vetëm faktori ekonomik, jo vetëm faktori ekonomik, profesor. Unë jam i ri. Dakor? Qoftë on nesër do planifikoja për bërë fëmijë, do e mendoja ku do çoj këtë fëmijë. Çfarë kopshti? Çfarë shkolle? Çfarë spitali kur më smuret? Të gjitha këto ndikojnë në vendimarrjen që merr njeriu. Pa diskutim. Ama kur shkon në një shtet social që këto i kam të garantuara, kam më pak arsye për të. Kjo është e vërtet që ta mbyll tiradën time. Ajo që ne duhet bëjmë dhe ajo që duhet bëjmë të gjithë, klasa politike, shteti, të gjithë, është përshpejtimi i reformave.
Do më thënë, emigracioni zbulon faktin që reformat e këne janë të gjadaltat, reformat që kanë të bëjnë me ekonomin, reformat që kanë të bëjnë me arsimin, dhe me që jemi këtu dhe endërish pedagog, një pjesë e madhe e shkollave të larta tonë kanë një akademizm shterp, janë ende jo të përshtatura mirë me tregun e punës. Dhe prandaj ndodh ajo që kur shkon ta zëm kryeministri dhe ju thot atyre, hajde një orë të punoni, oj, të kam mbaruar juridikun, jam me shkollë të lartë. Pse? Sepse një pjesë e tyre janë shkolluar, dhe më thëmë, pa i marë parasysh këto. Reformat që kanë të bëjnë me shëndetësinë, përmirësimi i sistemit shëndetësor, sistemit arsimor, të kujdesit social, mbështetja e nënës, si që ishte rasti i bonusit, e kam thënë vazhdimisht, ajo është, mbase jo fort konsistente, dhe kanë nga ta që i japi dhe natyrë pejorative, duke thënë, ama 400.000, 800.000, tashi për Shqipërinë, nuk janë dhe... Si pas edhe nivelit? Si pas nivelit. Me gjithatë kjo duhet shoqëruar edhe me masat të tjera shtetës, duke marë parasysh disa modele të vëndeve europiane, që mbështesin nënën dhe fëmijën, me bonuse, me përfitime falas, me ilaçe falas, me shërbim mjekësor të permanent, të vazhduar dhe konsistent. Pra, në një farë mënyrë, ne kemi nevoj për një lëvizje cilësore totale në shoqërinë tonë, sepse ne duhet jemi të ndërgjeshëm. Pavarësisht këto pjesën e mirë që thamë, largimi nuk është gjë e mirë, dhe shoqëria ka filluar të plaket. Unë nuk jam dakord me ato prognoza që thonë Endri që ndoshta nga viti 2100 ne do mbetemi 520.000 etj etj. Nuk mendoj që se do jetë. Ajo çfarë është? Projeksionet janë gjithmonë. Gjithmonë projeksione, statistikat edhe gënjejnë, edhe nuk. Zoti Tushi edhe Shabani gjithashtu në gjithë analizën e deri tanishme u tha që edhe sipas edhe studimit të Këshillit të Evropës në 2017-ën se lëvizshmëria ata që emigrojnë më shumë janë truri, po themi qytetar mbi nivelin e mesëm, që lëvizin drejt vendeve perëndimore dhe dy problematika janë shumë të rëndësishme. Pensioni që tha Shabani, pra kush e paguan pensionin? Po të kemi parasysh edhe moshën e emigrimit, por edhe kostoja, zoti Tushi. Pra, po themi, një vend si Gjermania, ndoshta do ta kishte më të lehtë të merrte një student ekselente, të ardhur të formuar me këtë sistem arsimor në Shqipëri dhe koston ul kështu koston e një studenti në Gjermani për ta implementuar në punë. Ka dy probleme këtu. E para punës se ai që ikën atje merr me vete gjithë investimin që shoqëria ka bërë për të. Pra, gjithë investimin që shoqëria ka bërë, që e ka rritur, ka edukuar, ka trajtuar nga pjesa shëndetësore etj. Dhe merr gati dhe ky kapital shkon atje. Gjithë investimin që kemi bërë për të përgatitur një mjek, nëse kemi më se mjeku shkon atje. Problemi i dytë, që është dramë nga pamja sociale, emocionale, psikologjike, ekonomike, quhet si duash, është që këta ikin, janë mjek këtu dhe shkojnë punojnë infermier atje. Janë inxhinier këtu dhe shkojnë punojnë ndërtim atje. Ndryshojnë statusin krejt. Kjo është e thmeshme. Pra, jo vetëm që ky person me gjithë investimin që ka bërë, po ikën nga vendi, po shkon dëm e gjithë investimin që ai ka bërë, gjithë sakrifica që ai ka bërë apo shoqëria ka bërë për të. Dhe kjo për mua është kjo një. Dhe fakti që njerëzit shkojnë poshtë me UNS2 është për mua indikator që këtu nuk kemi të bëjmë me atë emigrimin e gjermanëve që duan të njohin botën dhe shkojnë në Angli apo në Francë. Këtu kemi të bëjmë me një emigrim nga nevoja e madhe. Nga nevoja. Pra, unë mendoj që emigrimi vërtet do të është nga faktorët që po ndikojnë në plakën e popullsisë dhe ju thatë për kostot, janë sa kostot të tjera siç është kostoja që kanë të bëjnë me sistemin e pensioneve ku domethënë është raporti midis kontributeve dhe përfitimeve është po prishet balanca dhe kjo mund të çojë natyrisht në një lloj krize të sistemit të pensioneve. Praktikisht sot buxheti i shtetit jep sasi ragoxha të mëdha për të mbajtur sistemin aktual kur dihet që numri i punësuarve akoma nuk është ai që duhet. E para, e dyta, plakja e popullsisë do shtojë prishjen e raporteve demografike midis popullsisë së re dhe popullsisë së plakur. Dhe ky është një problem shumë i madh. E thash pak përpara, ne kemi pasur 1.150.000, afërsisht 1.100.000 në vitin 90, nxënës të shkollave para universitare, pra nga arsimi fillor deri tek ai i mesëm. Sot kemi 400-430.000, pra janë përgjysmuar. Mosha mesatare e popullsisë ka qenë 27 vjeç në fillimet kur porozoi komunizmi, pra kemi qenë popullsia më e re në Europë. Tani si jemi asë në 10 vëndet e para, në bile kemi rritme, kemi vaj 37 vjeç tani, është 22 në Europë, por ama rritmet me të cilat po plakemi ne janë të jashtëzakonshme. E treta, shtimi i popullsisë së plakur do rrit kostot dhe shpenzimet për të mbajtur ata. Është periudhe pa favorshme pleqëria, ka kërkon shpenzime të shumta për pensionet, kërkon shërbime mjekësore të personalizuara, jo vetëm shërbime publike të përbashkëta për të gjithë, sepse është një moshë delikate, ka nevojë për kujdes familjar, një pjesë prej tyre mbeten të vetmuar,
Pa diskutim emigracioni sjell pasaj problemet të tjera të karakteri social, si që është prishja e familjeve dhe duhet jemi të vërtet për këtë gjë. Shumë divorce ka ndodhë për kërishë, sepse janë larguar bashkëshortet, njëri ka ikur në Angli, gruja ka mbetur këtu, e ka quar në prishjen e familjes. Po kështu me fëmijët që mbeten në një farë mënyre jetim social, kini parasysh fëmijë me nënë dhe me babë mbeten vetëm me një prej tyre, dhe ky është një problem. Pra, duhet ta shikojmë, është një problem shumë kompleks. Është në të drejtat e njeriut, njeriu, unë e them gjithmonë edhe e kam qejf si tezë që s'është i detyruar të vdes atje ku ka lindur, mund të vdes ku të doj atje, por ama... I duhet dhënë liria që ta shojë të ardhmen e vetë në vendin e vetë. Është vërtet. Pra, kështë problemi, se duke se ka kemi heqë këtë opcion. Pra, kur tia bën jetën pa mundur në vendin e ti, i heqë mundësin që aji ta shojë të ardhmen në vendin e ti. Tani, tem diçka për pensionet shumë shkurt. Sot ne kemi 650.000 pensionistë. Po të shohësh Group Motion, për 5 vite ne mund kemi 800.000 pensionistë. Pra, ke 1/3 e popullsisë janë pensionistë. Kupton se çfarë, do të thënë çfarë shoqërie kemi? Pra 2/3 të tjerë, një pjesë janë fëmijë, një pjesë do të kesh pa punë. Pra kush do ta mbajë këtë ekonomi? Edhe ajo një pjesë që janë fëmijë projektohen për të ikur për të emigruar në të ardhmen. Dhe problemi është nga baza e familjes. Bile, ta dini këto emigrantët që shkojnë në Gjermani, që po i pret me shumë bujari, që është e vërteta, duke menduar bile janë siç e dini ka pasi. Në politika, absolutisht ka pasi debat shumë të madh me këta anti-emigrantët, me politikat pro të Merkelit. Dhe ajo janë disa thotë ajo që e urrejnë këtë gjë, po jemi ne shumica ato që po ndjejmë përfitimet. Sepse dhe ata kanë probleme që kjo pjesë e madhe popullsisë shkon në Gjermani, në Francën e plakur që është nga më të plakurat në Europë, ata këtë fuqi punëtore që vjen, e përgatitur profesionalisht, e aftë fizikisht, e re në mosh, ata kanë përfitime edhe në sistemin, në mbajtjen e sistemit të pensioneve të tyre. Pra është një kontribut i cili derdhet në përvendet të tjera. Ndërsa kemi edhe një qasje tjetër, Shabani, kryeministri Rama thotë se ka edhe shqiptar që kthehen. Për çfarë arsye është kthehen? Ndoshta familjarët, afërmit e tyre për të qëndruar, apo kemi vërtet reflektim në reformat të ndryshme për t'i bërë të mundur që ata ta gjenë shpresën në këtë vënd, për t'i investuar këtu? Sigurisht arsye dhe këthimit mund t'jenë shumë ta. Unë vetë jam një njëri që jam këthyër bas disa viteve jashtë. Për mua arsye kanë qenë thellësisht familjare, personale, nuk kanë të bëjnë me pashun që këtu pa ecën ekonomia, politika, Rama po e ndritë edhe u ktheva, them se do e shoh të ardhmen time këtu. Ky në fund ditës është vendion dhe arsyet unë i shoh më shumë sociale. Dhe prandaj i kthej dhe asaj pjesës që thashë përkatësisë. Pra nëse një njeri ne përjashtojmë nga shoqëria, ai ka pak arsye për të ndenjur, sepse njeriu nuk ndjek vetëm arsyet ekonomike në jetë. Pra nuk është vetëm paraja që njeriu ndjek. Njeriu sigurisht paraja është e domosdoshme kur je shumë i varfër. Pastaj mbas sa e kalon atë fazë, njeriu përpiqet të jetojë aty ku ndihet mirë, ku ndihet pjesë nga pamje kulturore, nuk e ndjen atë peshën e integrimit social, ku ka familjarët e tij, ku ka miqtë e tij, ku e kupton gjithë dinamikën sociale etj. Etj. Dhe nga kjo pikpamje, këtu i rikthehemi asaj që thash pak më parë. Këtu reformat e qeverisë ose më saktë reformat politike nuk bëhen dot me ndërhyrje kozmetike. Unë jam plotësisht dakord që disa nga ndërhyrjet janë shumë nevojshme, përfshi edhe bonusi që jepet nënave të reja, por unë nuk besoj që ajo e zgjidh, sepse e para ata që ikin nuk janë ata që realisht kanë atë nevojë për ato para. Nuk duan aspirina, duan ilaçe më të forta për ta shëruar. Dhe nga kjo pikpamje këtu ndërhyrja, kjo është vetëm ose shkon pres për t'ia ulë temperaturën, po infeksioni është i thellë. Dhe unë mendoj që këtu e para duhet një ndërhyrje nga pikpamja e përfaqësimit politik. Pra qytetarët shqiptar sot ne nuk jetojmë në një demokraci mirëfillëzi përfaqësuese, ku ne s'kemi ndonjë asgjë, as antar të Këshillit Bashkiak, që do vendosin për ndriçimin e lagjes, për kopshtin e fëmijëve, për shkollat, asta nuk i zgjedhim dot. Nga Tirana, Lulzim Basha me Tiranë vendosin kush do përfaqësoj qytetarët e Kukësit në Kukës, qytetarët e Gjirokastrës në Gjirokastër, më kupton? Dhe ky është një përjashtim i jashtëzakonshëm që është bërë qytetarit nga jeta politike e vendit, në mënyrë që të rialokohen dhe edhe më mirë dhe burimet ekonomike. Të them diçka tjetër, lidhur me këtë trajektore në emigrantit, se është një problem sociologjik i madh në botë. Do më thënë, emigranti niset që këtej shqiptar ikën me ëndra, me duke synuar që të integrohet në shoqërinë europiane, të gjej punën, të gjej gjitha gjërat. Një pjesë për tyre shgjenjen, sepse nuk është i letë akomodimi në shoqëritë europiane, ka për tyre që dështojnë. Pra, në një farë mënyrë është reversibël procesi, po duhet parë sa na hynë dhe sa na dalin, ka prej atyre që kthehen,
duke dështuar, nuk e mos gjetur punë, tjere, tjere, apo me halde të tjera familjare. Se duhet dini një gjithë, shqiptari nuk është se e pret kordonin plotësisht me vëndin e ti. Mban një lidhjë qëshin e pronas, mban hyrjen këtu që ka, e jep me qira, po e mban ka prindrit, këtu ka motrën, ka... Dhe më dhenë, nuk është nga ta plangë prishtit që, dhe më dhenë, ikën dhe thotë, unë e di, kam dëgjuar, dëgjoj dhe të rinjë, thotë, po iki dhe mos i pafsham sytë, nuk the më. Kjo është një gjendje që vjen nga mungesa e shpresës, nga zëmërimi, dhe në këtë pikpamje unë do të thosha që për të rinjë duhet të hapur më shumë, më gjërë, ajo që quhet drejtësi sociale, sistemi vlerave, sistemi meritës, të ndalet përfundimisht, trajtimi preferencial për shkaqe politike, për shkak të angazhimit në politikë, se je i kësaj partije, asaj partije, dhe sikurse është e sigurt që militantët e gjitha partive, pjesa elitare e tyre, gjithmonë rregullohet. Mi po kjo e vret atë doktoreshin që dëgjova par dje një kirurge që ishte në Gjermani, në Austri, dhe që kishte bërë furore në profesionin e saj, dhe që më erdhi keq, se po më gjetet misht, që tha nuk kthehem. Nuk kthehem sepse këtu isha që mbarova jashtëtit dhe isha e talentuar dhe nuk gjeta vend pune. Prandaj duhet të them janë të gjitha gjërat që ne duhet t'i vlerësojmë. Dhe kjo është sistemi vlerës, sistemi meritës, kthen besimin tek njerëzit që ky vend ka drejtësi sociale. Pa drejtësi sociale, nëse kjo nuk konsolidohet dhe njerëzit nuk e ndjejnë në shpirt dhe në trup, emigracioni nuk ndalet. Zoti Gzim Tushi, Endri Shabani, faleminderit shumë që ishit në studion e Ora News. Faleminderit dhe juve për ftesën.